Ka nisur një ditë më parë aplikimi për lotarinë amerikane. Departamenti I Shtetit ka dhënë detajet hollësishme për të gjithë të interesuarit. Bëhet me dije se aplikimet kanë nisur më 6 tetor në orën 12 të mesditës dhe do të mbyllen më 9 nëntor 2021. Të gjithë aplikantët e programit të vizave DV 2023 duhet të gjenden të ligjshëm dhe të marrin vizën e tyre ose të rregullojnë statusin deri në fund të vitit 2023. Kujdes nga mashtrimet. Disa faqe në internet përpiqen të mashtrojnë klientët duke u paraqitur si ofrues të informacionit zyrtar të qeverisë amerikane, thuhet ndër të tjera në njoftim. Gjithashtu, sipas Departamentit Amerikan të Shtetit, çdo aplikant duhet të plotësojë ose kërkesën e arsimit ose kërkesën e eksperiencës së punës për programin e lotarisë. Një arsim I shkollës së mesme apo ekuivalentin e tij përkufizuar si përfundim me suksesi 12 viteve edukim të plot zyrtar, 9 vjeçar dhe I mesëm ose 2 vjet përvojë pune brenda 5 viteve të kaluara në një punësim që kërkon të paktën 2 vjet trajnim ose eksperiencë për ta ushtruar. Për të përcaktuar nëse përvoja e punës kualifikohet për lotarinë, do të përdoret baza të dhënave të Departamentit Amerikan të Punës, shkruhet në njoftim. Duke theksuar se aplikantët duhet jenë të pajisur me pasaportë, rregull ky që është futur në fuqi prej 2 vitesh, pasi aplikimi nuk mund të bëhet vetëm me kartë identiteti. Ndërkohë që qytetarët e interesuar mund të aplikojnë falas në faqen dvprogram.state.gov.